Lufta e Izraelit me Hezbollahun shkon në Tel Aviv. Sirenat e alarmit ran këtë të mërkurë në kryeqytetin ekonomik të Izraelit, kur Hezbollahu lëshoi për herë të parë në histori një raketë që, siç pretendon, shënjestroi selin qendrore të Agjencisë së Shërbimeve Sekrete Mossad. Ky shënon një përshkallëzim të rrezikshëm të konfliktit me Izraelin, që i çon dy armiqtë betuar më pranë luftës së plotë. Ushtria izraelite tha se një raketë e vetme u interceptua nga sistemet e mbrojtjes ajrore, pasi i kaloi Libanin. Nuk ka raportime për dëme apo viktima, me ushtrin që siguroi se nuk do të kishte ndryshime në udhëzimet e mbrojtjes civile për Izraelin qendror. Zëdhënësi ushtrisë tha se nuk mund të konfirmonte se kush ishte objektivi i Hezbollahut. Përshkallëzimi i sulmeve të Hezbollahut erdhi pasi ushtria izraelite nisi bombardimet më të rënda ajrore kundër milicisë armatosur, duke e goditur qindra pozicione në thellësitë të Libanit e duke vrarë edhe komandantin e lartë Ibrahim Kubaisi në një sulm në Beirut. Milicia e mbështetur nga Irani fajsoi Mossadin për vrasjen e tij, që prej së hënës në mëngjes rreth 570 persona, përfshirë 50 fëmijë, kanë humbur jetën në Liban dhe mijëra të tjerë janë plagosur. Gati gjysmë milion njerëz vlerësohet të jenë shpërngulur në Liban. Në Beirut, mijëra qytetarë që ishin larguar nga Libani jugor po strehohen në shkolla dhe godina të tjera.